Numri vizitorëve në plazhin e Durrësit është rritur ndjeshëm me rritjen e temperaturave të ajrit dhe rrezeve të diellit që kanë shoqëruar këtë ditë pranverore. Të shumtë janë ata që shëtisin përgjatë vijës bregdetare, ndërsa operatorët turistik kanë filluar përgatitjet për sezonin e ri. Siç është bërë traditë edhe këtë vit, turistët nga Kosova janë të parët që kanë ardhur për të kaluar pushimet 2 deri në 3 ditore në plazhin e Durrësit, ndërsa banorët e kësaj zone nuk e fshehin pa kënaqësi për papastërtinë që mbizotron. Po dini për shëtitje? Po. Si duket plazhi? Mirë. Ka në mami, po mirë. Çfarë është që nuk shkon? Pastrimi. Bërnot, pastrimi, pastrimi. Nuk ju duket i pastër? Hiç. Fare. Fare. Nga në tjetër, me gjithse kanë kaluar e 2 vite e gjysëm nga dërmeti 26 nëntorë 2019, në të gjithë zonën janë të pranishme gjurmët e ti. Pallatet të dëmtuar që si pas bashkis Durrës duhet të ishin riparuar për para qeljes e sezonit turistik. I 4 vit, ja, po bëm, 2019 është 2022. Dvish, shikosh pallatin tim është skandal. Skandal, s'kam vendor, në bashki kemi vajtur, jo do vim, s'na ka ardhë fonti, absolutisht. Fare, fare, fare. Dhe ra tërmeti 2 tani, prap kanë lëvizur, kanë rënë muret, vish aty është, që të them, mirë ne që nazuri, se njëri fare nuk vedor. Një sezon që si pas autoritetit vendor duhet të kishte startuar më herët se vitet për arse, por vetëm në letër, sepse problematikat në plazhin e Durrësit janë të njëta, si për banorët, ashtu edhe për pushuesit e parë në bregdetë.